është të ngrejmë zërin për gjithë fëmijët e dhunuar dhe jo vetëm, për gjitha femrat e dhunuara psikologjikisht, fizikisht, madje dhe djemt. Duhet jemi ne sot zëri tyre dhe duhet që kjo gjë të ndërgjegjësoj shumë familje, të ndërgjegjësoj shumë shkolla dhe shumë njerëz, sepse ka nevojë të bëhet një ndryshim dhe që tashmë fëmijët të jenë të mbrojtur, fëmijët, femrat dhe të gjithë njerëzit e dhunuar. Çfarë mendon ti se nuk kemi bërë mirë që situata na përsëritet her pas here dhe her pas here jemi duke diskutuar për këto ngjarje? Unë mendoj që pikë së pari, sepse për dhunues fatkeqësisht do ketë gjithmonë. Mendoj që pikë së pari ndryshimi duhet fillojë nga familjet duhet edukojnë fëmijët e tyre që nuk është frikë të flasin me prindrit, sepse fëmijët i friksohen atyre që prindërve të tyre, njerëzve të cilët kanë në shtëpi, duhet jenë të hapur, duhet flasin me fëmijët e tyre, sidomos në moshën e pubertetit. Fëmia duhet i ditë gjitha të jetë ndërgjegjshëm dhe më pas sigurisht duhet fillojë siguria në shkollë, sepse dhe siguria në shkollë mungon, kontrolli mungon, punësohen njerëz si rasti i tanishëm që janë trauma për fëmijët, por trauma edhe për ne që i dëgjojmë. Por mendoj që duhet ketë edhe shoqata të specializuara për këtë punë, për të mbrojtur të drejtat jo vetëm të fëmijëve, por edhe të grave të dhunuara. Faleminderit. Faleminderit. Cila është arsyeja që sot je në këtë shesh? Të gjithë që kanë dalë sot në shesh në fakt kanë një arsye të përbashkët, që neve këtë problematikën e abuzimeve dhe sidomos me moshat e reja duhet ta sjellim sa më pranë syrit të qeveritarëve, sepse duhet patjetër që ato të reagojnë. Pas skandalit të fundit, le të themi, kam lexuar në portale shumë mesazhe dhe në fakt u duk tamam që ishte vetëm Maja e Zbergut kjo, por kjo problematik është shumë më e thellë dhe pastaj lind pyetja, okay, këta meshkuj si po edukojnë, po pikërisht janë këto femra të dhunuara që lindin fëmijë dhe ndoshta kur ato vetë nuk janë të qeta, janë me trauma, normalisht nuk mund të presësh që ato të edukojnë fëmijë të shëndetshëm. Kështu që gjëja është zinxhir dhe patjetër që nuk duhet heshtur më, patjetër duhet vepruar. Ke parë pjesëmarrjen e sotshme, a mendon se ndoshta gjërat kanë filluar vërtet të lëvizin? Duhet marrë guximi. Ka pasur edhe protesta, për shembull për dhunën ndaj grave, ka qenë më pak. Tani akoma dhe më tepër dhe ndoshta të gjithë bashkë është ajo, bashkimi bën fuqi dhe kam besim që diçka do ndryshoj. Por kjo nuk është vetëm në duar të personazheve publik, duhen edhe femrat që janë politikane në parlament që ato duhet ta ngrenë zërin dhe ta bëjnë. Japim kohë. Patjetër. Faleminderit. Faleminderit juve. Klodi, sipas teje, çfarë s'kemi bërë mirë që her pas here jemi të detyruar të dalim në shesh dhe të protestojmë? Çfarë nuk kemi bërë mirë? Asgjë nuk kemi bërë mirë, sepse nëse do kishim bërë mirë prej vitesh, nuk do ishim këtu ku jemi dhe të kishim filluar thjesht bëjmë protestojmë dhe pastaj ikim gjithë secili në shtëpiat e veta, po të vazhdohet protesta si në parlament, si në ligje dhe në çdo institucion që është në mbrojtje për gruan, për familjen dhe për fëmijët, sepse siç dihet, dhuna është kudo. Armina Mevlani, Soni Malaj, Klodi Shala, disa nga emrat që ishin pjesëmarrëse në marshimin dhe protestën e mëparshme së bashku me shumë personazhe publik të tjerë. Të bëj nga një mesazh të fundit edhe për ju. Doa një koment të shkurtër dhe pastaj nëse më sepse më bën përshtypje kur teksa shoh gratë privilegjuara në një pozitë ekonomike të pasura, kupton që i flasin këtyre vajzave dhe grave të varfra që parat nuk ju dalin as për të bler lines mujor, se si ndihmojnë për shembull ato fustanet 1000 euro që shiten te dyqani Arminës këtyre vajzave. Dhe dua të them, mos më ndërprit vetëm një sekond, të lutem, se si një pjesë e mirë e grave e kanë parë, disa gra e kanë parë barazin si barazi me burrat e klasës së tyre, që bashkërisht më pas bëhen pjesë e strukturës shtypse për pjesën tjetër të grave që janë të varfra. Megjithatë, unë mendoj që çlirimi do të vi kur vajzat dhe gratë, veçanërisht gratë punëtore, po dhe të papuna, rome, LGBT do të bëhen bashk dhe do të organizohen dhe ky organizim do jetë sindikal, do jetë shoqëror dhe do kërkojnë lirinë, sepse lirinë nuk ta fal askush, ajo fitohet dhe me shumë mund madje. Unë doja të thoja diçka, doja një mesazh drejtuar viktimave të dhunës seksuale dhe të gjitha vajzave të tjera që janë
pre kësaj dhune. Disa ditë më përpara, kolektivi feminist ndërtoi një letër drejtuar këtyre vajzave që e quajti "Ti ke motra, nuk je vetëm", shoqes që e përdhunuan. Nuk e di, unë do doja nëse më jep kohë. Lexoje. Okej. Është shumë e gjatë, do ngelimin e tjerë ta folur. Nuk është e gjatë. Ti nuk je fajtore. Përdhunimi nuk është faji yt. Nuk ka rëndësi se ç'kishe veshur, sa ishte ora, ku ndodheshe, nëse ishe në gjendje të kthjellët apo jo. Ti nuk je fajtore, fajtor është përdhunuesi. Fajtor është shteti i cili është i paaftë që të mbrojë dhe garantoj jetën e sigurinë tonë. Fajtor është sistemi arsimor dhe shkolla që nuk edukuan, trajtuan dhe fuqizuan njësoj vajzat dhe djemt. Edhe familjet që nderin dhe turpin e mishëruan mbi ekzistencën, sjelljen dhe jetën tonë. Faji është i gjykatave që amnistojnë përdhunuesit. Faji është një qeverie reformat e së cilës vetëm sa e thelluan mjerimin, varfërinë, krimin dhe dhunën, nga ku e pësojnë veçanërisht vajzat dhe gratë e varfra. Se ti je varfër nuk është turp, sikurse të përdhunohesh është krim e kurse si turp i yti. Fajtor është burri që të zuri prit dhe abuzoi me ty, i panjohuri që të përndoqi apo ai që tradhtoi besimin tënd, ai që abuzoi me pushtetin dhe forcën e tij për të përftuar kënaqësi të sëmur nëpërmjet dhunës e poshtërimit, ai që perversitetin zgjodhi ta çonte mëtej, duke të kërcënuar më pas apo dhe duke filmuar veten teksa kryente një akt krimi, si një mënyrë për të mbajtur peng të dëshirave të tij të errta, për të friksuar e turpëruar për turpin që në fakt vetëm ai e mban mbi shpinë, sepse ti nuk je fajtore. Fajtor janë të gjitha ato që përmes heshtjes së tyre e normalizojnë krimin. Fajtor janë edhe ata që zgjodhen të mos reagonin, por e thelluan këtë krim duke të lënduar sërish me moskokçarje, përbuzje apo nënqeshje. Edhe ata që të kërcënuan se fajin e tyre do ta hidhnin mbi ty e më pas do t'u tregonin gjithë të tjerëve. Fajtore është e gjithë bota, vetëm ti jo. Si kur të kishe një thes me para do të zhdukeshe nga sytë këmbët, jo? Larg përdhunuesit, larg atyre që gishtin e drejtojnë gabim, larg medias që zgjodhi të të lëndonte rishtazi duke të ngarkuar përgjegjësitë e përdhunuesit, larg të gjithë atyre që nuk do ta kuptojnë dot kurrë dhimbjen tënde, ndjesinë e hidhur në stomak, mendimet që ta vrasin gjumin, lotët në dush teksa përpiqesh të pastrosh një pislëk që nuk është i yti. Ti nuk i ke parat, por ke guximin për ta përballuar ball lart këtë situatë, sepse ti nuk je ajo çka të ndodhi. Kjo gjë as nuk të përshkruan dhe as nuk të definon. Ti je një grua e guximshme dhe e fuqishme. Mbi të gjitha ti nuk je vetëm. Dhimbja yte është dhimbje e të gjithave ne. Dhuna ndaj teje është dhunë ndaj të gjithave ne. Ne jemi shumë dhe jemi të revoltuara. Prandaj nuk do të heshtim, por do t'i bashkojmë duart e do të ecim krah për krah derisa kjo të mos përsëritet ndaj askujt më, derisa ne të trajtohemi me dinjitet dhe të respektohemi në mënyrë të barabartë, derisa të mos druhemi të dallojmë dhënuesin dhe krimin, derisa drejtësia të vihet në vend dhe derisa të kemi një shoqëri më të mirë për vajzat dhe gratë. Deri atëherë dhe gjithmonë bashkë e të zëshme. Bashkë janë të motrat zëshme, idealit feminist. Dhe unë mendoj që si ato që mund të kenë dalë zbathur, si ato me këpucë 1.000 euro kanë bërë shumë mirë që kanë dalë sot dhe kanë ngritur zërin. Absolutisht po, vetëm se mungonin disa burra, bjeta mungonin shumë burra, kishte një numër frikshmërisht më të lartë të femrave dhe sesa të meshkujve, pash vetëm disa figura publike që ja bëj shumë hallall atyre çunave, po nuk e di ku janë baballarët, nuk e di ku janë vëllezërit, nuk e di ku janë shokët, nuk e di ku janë të dashurit e gjithë tyre vajzave. Unë do të them vetëm një gjë, mos keni frikë. Mos keni frikë as të tregoni çfarë ju ndodhi, mos keni frikë se do humni atë vendin e punës, siç thon shumë mësuese, shumë njerëz me një logjik super komuniste. Frika nuk çon asnjëherë në zhvillim. Po të thuaj jo kam frikë të flas, jo kam frikë ta denoncoj, jo kam frikë se gocës time do njolloset, kështu do ngelemi në këtë baltë dhe në këtë lumë. Rejla? Unë them që nuk duhet të ndalojmë duke bërë presion nga të gjitha anët në mënyrë që të kemi një Shqipëri më të mirë në çdo nivel dhe më të ndërgjegjësuar, por edhe me një sistem institucional i cili i përgjigjet çdo nevoje që kanë njerëzit. Unë do kërkoj një ministri arsimi e cila nuk ekziston më në akuarium, nuk është si e izoluar nga gjithçka, që reagon në kohë reale dhe të na thot publikisht se cilat janë mekanizmat e monitorimit të dhunës që të na garantojnë neve si qytetarë. Pra e dua këtë që nesër, që javën tjetër të shpalosit gjithë platformën dhe të na tregoj se si kjo histori do të mbyllet. Nuk ka kuptim që ne të dalim në protestë, të bëjmë programe televiziv, të bëjmë tentativa për ndërgjegjësim dhe pastaj kur raste të shkojnë dhe të denoncohen, të gjejnë aty dyer të mbyllura ose siç tha Lura, një histori edhe më dritëruese. Pra, një përdhunim të dytë. Një përdhunim të dytë.
Si kundër mund të Çështja e ndodhur gruas me është shumë. çështje e të gjithë shoqërisë shqiptare. Çështja e gruas nuk është çështje grave, është çështje e të gjithë shoqërisë shqiptare dhe duhet kuptuar se Prandaj do duhet ajo prezencë maskullore Prandaj e unë po munguar dënoj që burrat tha që dhe s'dolën. sepse edhe sepse feminizmi në vetvete nuk është luftë e grave kundër burrave. Feminizmi është luftë e grave dhe burrave bashkërisht kundër një sistemi shtypës. Kjo sot nuk ishte vetëm dhe është lëvizje pararoj e feministe. shoqërisë. Po, kjo sot është pararoj e shoqërisë së drejtë ku duam të vetëm jetojmë. në këtë Jo, nuk ishte vetëm emërues, lëvizje tu. feministe. Sot unë feministe jam, por kjo ishte sa djem e burra janë përdhunuar në vegjëlinë e tyre që nuk flasin. Po, ata unë mendoj që e kanë bile edhe më vështirë, siç e thash edhe më herët në këtë, është tabuja është tepër e rëndë për meshkujt. Prandaj unë jam pak e indinjuar që nuk ishin sot atje. Po prandaj duhet ta them, shpjegohet? kemi nevojë Si për Nuk e di, sepse në trurën e tyre ndoshta etiketohet si çështje grash, që kanë mbledh gratë këtu, kur në fakt është gjysma atyre janë vetë të dhunuar dhe gjysma atyre kanë gra, motra, mama, Kjo është çështje shoqe. jete. Kjo është çështje Çështje jete. Për cilën ju falenderoj që folëm. Lura, Faleminderit Gresa, për ftesën. Leila, Armina që kishim në intervistë, Soni Malaj, Klodi Shala, Zhaku, Elda, dhe kam harruar edhe Inën, aktorin që ishte së bashku me Esmeralda Ketën në intervistë nga sheshi Nën Tereza, aty ku sot u zhvillua dhe ky marshim në mbrojtje të drejtave të fëmijëve. Ju falenderoj dhe njerë, shkojmë publicitet, do t'jemi në tjetër atmosferë pas pak, të ndodhin disa gjëra në krye qytet me atë duke u përpjekur në rikthimin e një normaliteti pas pak.